Ne duam t'ua bëjmë të qartë të gjithë prokurorëve dhe gjykatësve që sot është momenti për të treguar pavarësitë plot nga gjithkush, nga ne, nga ata, nga politikanë të vjetër, nga politikanë të rinj, nga ata që janë mësuar t'i skërmitin dhëmbët prokurorëve dhe gjykatësve. Ka sot nëpër tavolina biseda për prokurorët e gjykatës të friksuar për të hapur një dosje apo një tjetër. Ndërkohë që nuk do gjeni, ndërkohë që nuk do gjeni një prokuror dhe një gjykatës që të ketë dhe drojen më të vogël të merret me ministra, deputet, funksionar, Parti Socialiste, sepse nuk do t'a gjeni, sepse kjo nuk ekziston. Dhe ne konsiderojmë drejtësin edhe një mënyrë të mirë për të pastruar radhët tona në momentin që si kauzat e përbashkëta tradhtohen, ashtu edhe shteti, qeveria e buxheti dëmtohet. Nuk e konsiderojmë aleate drejtësin deri në fund. E konsiderojmë aleate deri në fund. Nuk ka vend të botës ku kjo nuk ndodh. Sigurisht që drejtësia politikanët nuk mund të bëjnë mazhoranca për këtë rast, duel individuale thoni ju. Duel me njëri tjetrin është individuale. Deri më tani është hedhur balt për të fshehur krime. Pra, janë bërë pistë të gjithë dhe kudo dhe pastaj drejtësia nuk ka vepruar se mjafton fakti që këtu gjithkush bëhet pistë, po askush nuk shkon aty ku duhet shkojë dhe kjo ka mjaftuar për publikun. Ne kërkojmë të kundërtën.